Protesta u paralajmëruan edhe për në shtator, por akoma nuk ka paralajmërime për mbajtjen e të njëjtave. A keni hequr dorë nga protestat? Jo, ne as pak nuk kemi hequr dorë. Unë nuk besoj se nga radhët e frontit evropian dikush ka përcaktuar datë se kur do të fillojnë protestat, po ne kemi thënë, madje ato qëndrimet në shumtën e rasteve më ka rënë mua për hise që të nxjerrë përpara opinionit, kemi thënë se edhe protestat janë në agjendë, edhe çështja e protestave nuk përjashtohet, prapo e them, janë në agjendë, nuk kemi hequr dorën nga protestat, dhe se ende nuk e kemi në rend ditë për ta shqirtuar si pikë, ku, si, në çfarë mënyre, çfarë forme, megjithatë ka edhe aty çështje për të cilat do duhet të definohen dhe të merret përgjegjësi e caktuar nga njerëzit brenda frontit evropian. Pra, mendoj se protesta është të formë demokratike e shprehjes vullnetit të qytetarëve ndaj paknajtësive, a paknajtësit janë të shumta, nga çështja e shkeljes së legitimitetit, për arsye se ndodhemi në një situatë ku shqiptarët i shikojmë në sy dhe u themi, ju votoni për këtë doni, në qeveri do të jetë ai për cilin do të doj fituesi në bllokun politik të Maqedonisë. U a themi në sy shqiptarve se vota juaj është e pa vlerë, vota juaj është nul, nuk ka kurfar ndikimi në jetën politike, e ashtë më tepër në përfaqësimin e shqiptarve në vend. Dhe kjo sigurisht se na i kujton të kaluarën e hidhur, kur në ish Jugoslavi përfaqësuesit e shqiptarve zgjidheshin nga Slobodan Milošević, nga të tjerët, nga lidhja komuniste. Pa gëzuar vullnetin e shqiptarve, ata ndoshta janë mburur për para botës se ja, ka dhe një shqiptarë si Sinan Hasani, si Raman Morina, cilët u dheqin. Mirë po, ata shqiptarë kanë qenë vegël, kanë qenë instrument i Miloševićit, kanë qenë instrument i lidhjes komuniste të asaj kohe dhe kanë ushtruar represion mbi shqiptarët, siç po ushtruat represion tani në aspekt të gëzimit të drejtave të cilën ne i kemi arritur më herët si rezultati marrëveshjes së Ohrit.